Të dielën e dytë të kreshmëve, kisha e shenjtë sjell në vëmendjen e besimtarit mrekullinë e shërimit të një të paralizuarin nga Zoti Krisht. Kjo ditë jep të krishterëve disa mesazhe shumë të rëndësishëm që tingëllojnë aktuale dhe sot. Të gjithë besimtarët ftohen të ruajnë besimin te Zoti me sigurinë që ai është mjeku i shpirtrave dhe i trupave. Të kenë besimin e të paralizuarit që bërë gjithçka që ishte e mundur, vetëm e vetëm të takonte Zotin, sepse ishte i bindur se vetëm ai mund ta shëronte. Të gjithë besimtarët ftohen të bëhen bi të Perëndisë duke u larguar mëkatit. Shumë njerëz mendojnë se mëkati është kur bëjnë ndonjë vepër të keqe ose kur shkelin ndonjë nga porositë e Perëndisë. Por mëkat është edhe shfrytëzimi i pjesëshëm i potencialit të njerëzit. Mëkat është edhe kur nuk bëjmë diçka që duhet të bëjmë. Lutjet e kishës sot e gjithmonë janë për të gjithë popullin që Perëndia ta ruaj dhe ta mbrojë nga çdo e keqje dhe sëmundje. Gjithashtu, sot besimtarët ortodoks kremtojnë kujtimin e Shën Grigor Pallamajit. I pajisur me njohuri të thella teologjike, Shën Grigori mëson se njeriu nuk mund të njohë esencën e Perëndisë, por mund të njohë energjitë dhe veprimet e tij. Duke njohur energjitë e Perëndisë, njeriu mund të bashkohet dhe ndriçohet nga drita e pakrijuar e Perëndisë. Nuk është ndriçim thjesht etik apo moral, por është një transformim rrënjësor, i cili ka si destinacion hyjnizimin e qenies njerëzore. Për këtë arsye, kisha e kujton këtë personalitet të lartë të spiritualitetit ortodoks të dielën e dytë të kreshmëve, meqense kreshma është një periudhë përkushtimi në lutje dhe në përpjekjen e besimtarit në rrugën e hyjnizimit dhe mësimet e Shën Grigorit, por bën një udhëzues shumë të rëndësishëm për çdo besimtar. Kreshmë të mbar dhe të bekuar.